Vëllezër e motra, nderuar kryetar i Degës, shef i shtabit politik të rive, shef i shtabit politik senior. Si ta quem tash? Ne nuk jemi pleq. Akoma një damar në lëviz. Kuptoja që përshëndes të gjithëve, me kënaqësinë më të madhe ja konfirmova kryetarit Degës, pavarësisht udhëtimeve të larta, që unë do jem pjesë e këtij evenimenti të shkëlqyeshëm që ju keni organizuar këtu, të rit e të reja të Kosivar. Kemi zhvillime politike shumë interesante, dinamike, dhe një organizat, një lëvizje, një parti, matet me vizionet, me platformat, programet, që paraqet përpara qytetarëve. Për 9 muaj, u shkërmoqën thuajse të gjithë. Bile nuk arritën as një vjetorin, një vjet ta festonin. Që në fillim dolën me çndrime tepër të përpunuara se mandatari Kristian Mickoski nuk respektoi legitimitetin e komunitetit të dytë më të madh në vend, shqiptarë. Marrëveshja e Ohrit është dokument që rregullon raportet mes dy komuniteteve, atij maqedonez dhe shqiptar. Mos respektimi i marrëveshjes ndërkombëtare dhe paqësore të Ohrit rënon themelet e ardhmërisë së shtetit, sepse nuk është marrëveshje e arritur midis dy klubeve të futbollistike, por është marrëveshje e arritur dhe ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. E pranuar me pjesëmarrjen e vet, ushtria shërbimtare kombëtare dhe forcat politike në vend që vepronin aso kohë në kuvend
e në përfaqësim politik njohur. Çdo kush që tenton të rënoj këtë marrëveshje nuk i bën mirë as kombit të vet, as shtetit, sepse përgjegjësinë mbi ardhmërinë e kanë këto dy komunitetet më të mëdha. Mbron, kam bërë një apel kryeministrit Kristian Mickovski që ne nuk ja kontestojmë fitoren në kampin Maqedonës. Ai ka qenë mandatar që është dashur të respektoj vullnetin e legitimitetin e shumicës së shqiptarë. Këtë nuk e bëri. Dhe unë mbron kam kërkuar nga ai, si kryeministër që është, ai është kryeministër i tërë shtetit, të jap shpjegime pse po e ndryshojnë marrëveshjen e Ohrit, pse e ndryshojnë ligjin e gjuhës shqipe. Ka për detyrim dhe obligim këto shpjegime ai shqiptarëve si kryeministër t'u a bëj. Sepse ai duhet ta di që generator i krizës dhe fillimit të shpërbërjes së Jugosllavisë janë pikërisht dy momente. Është suspendimi i autonomisë Kosovës dhe ndryshimi i Kushtetutës 1974 në vitin 1989 këtu në Shkup në Republikën e Maqedonisë së atëhershme. Dhe këtu filloi dhe përfundoi edhe shpërbërja e Jugosllavisë, edhe ndërtimi i shteteve të reja siç është Kosova dhe siç janë shqiptarët shtetformues në vendin e tyre. Nuk ka të drejtë askush as ta cënoj, as ta rrezikoj marrëveshjen paqësore të Ohrit. Dhe u kisha lut, si rini, këto çështje i marrim me seriozitet sepse has në për shumë takime që zguxon kush ta prek ligjin. Këta akoma janë të ri, akoma nuk i din rreziqet dhe mund të bëjnë budallaki që të na fusin në qorë sokak. Sepse ligjin e për ndryshim me 11 dhjetor 2024 këta e kam patur të gatshëm dhe është thirrë mbledhje e 11 dhjetor për ta ndryshuar. Por organizimi 3 deri në 4 ditë përpara gjykatës kushtetuese detyroi të ndryshojnë dhe të caktojnë termine të reja për të mbledhur kryetar partish, ekspert, për të analizuar dhe për të ndryshuar ligjin. Marrëveshja e Ohrit është e panegociueshme. Nuk mund ta negociojnë as analist, as jurist, as publicist, qofshin vendor apo nga jashtë. Ajo është marrëveshje e nënshkruar, e dakorduar dhe e pandryshuar. Nuk mund të thirrin shtetet për të kontestuar
me analizë të publicist marrëveshje ndërkombëtare nga më të ndryshmet që kanë siguruar pacë, stabilitet në mbar globin. Marrëveshje ndërkombëtare nuk negociohen. Unë nuk e di ku e kam pa këtë ëndër këta. Ulet gjykata kushtetuese të bëjë analizë. A është ligji kushtetues apo s'është ligji kushtetues? Kjo punë është mbyll në negociata dhe firmat i kanë hedhë përfaqësuesët e vendeve më përgjithëse për paqe e stabilitet. Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe NATO. Po të cënojnë inspektoratet që ushtrojnë kontroll mbi realizimin dhe zbatimin e gjuhës. Po ndryshojnë përfaqësimin e drejtë. Këto gjëra nuk e ndihmojnë stabilitetin. Ne na duhet të kemi marrëdhënie të qëndrueshme ndëretnike. A u ndihmon kjo marrëdhënieve të shëndetshme ndëretnike, kur ti i cënon të drejtën komunitetit më të madh të dytë në vend, që është partës integritetit e sovranitetit shtetit, sigurisht nuk e ndihmon. Prandaj palët duhet reflektojnë. Që kam shqetësim që dua ta ndaj me rinin, që nuk është mirë që bloku i tërë Maqedonës janë bërë bashkë, sepse shqiptarët u kërcënojnë shtetin dhe u marrin shtetin. Ne po ndërtojmë atë hise që na takon. Por ne nuk jemi fajtor që për 20 vjet kemi investuar në kuadër. Dhe ato kuadro që kanë përfaqësuar shtetin, vërtet kanë qenë pasqyra reale e shtetit. Në të gjitha institucionet ndërkombëtare, që këto nuk kanë arritur të krijojnë për 80 vjet shtet që kanë pas. Po ne jemi fajtor. Por ky është investim kombëtar që e kanë bërë shqiptarët në ngritjen e kuadrove, të profesioneve, e të fushave të rëndësishme për drejtim të gjitha dikastereve. Gjithashtu, shtrohet nevoja që shqiptarët duhet ta kuptojnë dhe duhet jenë bashkë për t'i tejkalu këto rreziqe që nuk janë të mira. Ne duam demokraci të mirëfill, duam demokraci konkurruese, po jo edhe hakmarrëse, siç po ndodh. Po ndëgjoj nëpër media, shqiptarët le të kërkojnë gjuhën e tyre në Zvicër, pse se kërkojnë andej. Arabët e Francës nga Alxhiri të kërkojnë arabishtën në Francë. Që janë këto? Ç'është kjo? A u ndihmon kjo marrëdhënieve të mira ndëretnike? Asesi. Shqiptarët po duan të flasin gjuhën shqipe, le shkojnë në Shqipëri. Është bërë pengese madhe se gjoja se egzodi madh ka mbetur nga Kosova. Dhe se Kosova po uzurpon pjesën veriore të Maqedonisë. Këto janë gjëra të rrezikshme, gjëra që i fusin njerëzit në grindje e përplasje. Ne kemi nevojë për më shumë paqe, për më shumë stabilitet, për më shumë siguri dhe respektim të marrëveshjeve ndërkombëtare të arritura, si marrëveshja e Ohrit, marrëveshja e Prespës, marrëveshja për fqinësi të mirë. A shihni Shqipëria me hapa
gjigantët po ecën përpara. 50 shtete e vizitojnë Tiranën. 50 shtete. Nuk mëra mirë që lexova reagimet e një pjesët të gazetarisë. Kristian Mickovski preton të shkruaj, të thotë që në Tiranë është dhe merr pjesë në samitin e Europës. Harrojnë, le të mos thotë Shqipëri, se pa i pengon. Por në Tiranë le të thotë. Tani pas sa orësh e pas një dite e përmirëson. Mirë po moti i mirë duket që në mëngjes. Këtu gjithë to zhvillime që bëhen ndër politika, si Bashkim Demokratik për Integrim, ne edhe kemi pritur që dyndje dhe mund të kejet, sepse shqiptarët që shkuan të përfaqësojnë në institucione kanë qenë pa legitimitet. Kur nuk e ke legitimitetin, nuk e ke as forcën për të bërë dhe realizu program e platformë. Si ka pyet kërkush? Lëre mo tani, që si pyet as nuk i llogarit kërkush medaljen e zotit Taravari nga koalicioni. Zoti Taravari ka bërë mirë. Ma mirë, një fund, qofte dhe i dhimbshëm, se sa një vazhdimësi e turpshme. Braktisi vazhdimësin e turpshme, mori vendim bose për një pjesë mund tjetë dhe e dhimbshme që lidhen pas beneficioneve, gradave. Mirë po, me grada e ofiqe e me definicione nuk mbahet gjallë as idealizmi, as misionet në historinë e njerëzimit. Dhe pushtetet shkojnë e vinë, ideët, misionet dhe idealistët i kanë qëndruar kohravet, stuhivet dhe as një betejë e luftë, misionarët e idealistë nuk e kanë humbur në historinë e njerëzimit. Ne do të qëndrojmë besnik parimeve tona. Ne nuk kërkojmë më shumë se sa të respektohet marrëveshja paqësore e Ohrit. Ne nuk kërkojmë më shumë se sa vendi t'i përmbush standardet dhe sa më shpejt antarësim të plot në Bashkimin Evropian dhe të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të jetojnë në paqë, stabilitet e në ekonomi të zhvilluar e të përparuar, ashtu si që jetojnë shtetet e Evropës së Bashkuar. Të hiqen kufit si relikte midis shteteve, të mos ketë bariera e pengesa, të kemi infrastrukturë që lidh Athinën me Stokholmin, të kemi strukturë që lidh Tiranën me Hamburgun, që lidh Shkupin me Londrën. O thot, ky është vizioni jon, ky është
misioni jonë që t'i sigurojmë vendit ardhmëri të qëndrueshme dhe jo ta kthejmë kokën pas me arkaizma, me shovenizma, me nacionalizma pambuljes, por dominoj arsyeja, të dominoj e vërteta, se për ndryshe po vazhduan kështu dhe po nuk patën shqiptarët përgjigje nga Kristian Mickovski në pyetjen që ja bën Bashkimi Demokratik për Integrim i gjitha forumeve, t'jap shpjegime përse VMRO nuk e tërheq iniciativën e ndryshimit të ligjit të gjuhës. Si kryeministër t'u jap sqarim shqiptarëve. Pse po ndryshohet ligji i gjuhës? Dhe përse janë marrë të gjitha ata masa në drejtim të devalvimit të shqiptarëve që janë në përfaqësim në për institucione, një arritur dhe një investim kombëtar shtetëror për 23 vite me radhë. Ai duhet bëhet i arsyeshëm dhe t'ju jap shpjegime shqiptarëve. Nderuar vëllezër e motra, ne kemi behane politikën, si e marrim se lanë mua bjetin të la. Faleminderit shumë për pranimin tuaj, ju uroj Valet ty bashkë me shefat politik të Pleqënisë e të Rinisë, suksese në të gjitha fushën. Dhe një përgjigje për një pyetje që më kanë bombardu sot, a do ketë zgjedhje parakoshme? Ne zmetin ja bon, në tetor të ketë zgjedhje lokale dhe parlamentare bashk. Kështu s'ma merr menja që mund të funksionoj me patarica kjo qeveri.